Fundi I sezonit turistik ka bërë që të largohen nga linja tragete shtesë që ishin futur në lundrim gjatë stinës verës. Sipas një njoftimi të autoritetit portuar të Durrësit, ditët e fundit ka përfunduar lundrimi I tragete shtesë, ndërsa numri I udhëtarëve ka rënë ndjeshëm. Kjo shënon edhe fundin e fluksit të udhëtarëve me tragete që rikthehen në vendet ku banojnë në shtete të ndryshme europiane pas përfundimit të sezonit veror turistik në vendin tonë. Nga statistikat e paraqitura, ky fluks mjetesh të udhëtarëve është përballuar nga 49 tragete që kanë punuar në dopjo kors në nisje dhe mbritje. Gjatë muajit gusht, që përkon me pikun e pushimeve verore, janë mbi 246.000 udhëtarë shqiptarë dhe të huaj që kanë shfrytëzuar tragetet e linjave nga Durrësi dhe anasjelltas. Ndërsa gjatë dy javëve të para të muajit shtator, ky fluks ra ndjeshëm. Kanë qenë mbi 50.000 udhëtarë që kanë shfrytëzuar tragetet e linjave nga Durrësi drejt porteve të Barit, Ankonës dhe Triestes në Itali dhe anasjelltas. Pjesa më e madhe e tyre, rreth 40.000, kanë qenë kryesisht shqiptarë që kaluan pushimet verore pranë familjeve, janë nisur me tragete nga Durrësi drejt vendeve ku jetojnë dhe punojnë.